Përshëndetje të mirë të emi, si ju kam. Goca, si jeni ju? Si më kalua ditë me sotme? A keni dhe pa ty ku jetoni, apo keni ftohtë? Lini një komend aty poshtë. Një komend pozitiv, do më thënë. Okej, vazhdojmë. Kemi letrën e magjistarit që na tregon që tani e tutje kemi nevojë shumë për energji pozitive. Shikoj që ditë e sotme ka një energji shumë të fortë brënda jush. Jeni duke punuar me veten mbas dite. Shikoj që je shumë e lumtur. Deri në datën 21 do keni disa ndryshime në energjitë tuaja, në forcën tuaj energjike, por dhe në probleme dhe në gjërat që do bëni. Oh, vetëm energji po shikoj ditën e sotme. Shikoj që keni për të arritur shumë lart. Aktualisht problemet shikoj sikur kanë marrë fund në jetën tuaj dhe ju kërkoni disa gjëra në jetën tuaj që të marrin në atë mënyrë që ju doni. Duhet të meditosh, dhe të mbrosh veten tënde. Shikoj që kërkon një rilindje në energji, në veten tënde, por të shikoj që je duke e mbrojtur veten tënde. Ka diçka në jetën tënde që ti ke frikë. Nuk duhet të kesh frikë. Thjesht medito dhe largo personat. Shikojmë dy kupat në dashuri kemi fat. Shikoj që kemi rikthime ose njohje të reja. Shikoj që kjo njohje re ka të bëjë me shenjat e ujit, sidomos, por kemi dhe zjarr këtu, sepse kemi diellin. Shenja që është aktualisht në shenjën e Luanit. Ka shumë gjëra të bukura ditën e vazhdim, por ju duhet të mendoni sa më shumë gjëra pozitive. Unë nuk kam thënë që bëni kujdes me nervat këto kohët e fundit, sepse shikojmë që shenjat e demit kanë 10 shkopin të aktualisht. Shikoj që ka zjarr në jetën tuaj, kemi dhe demin, kemi dhe shenjat e luanit. Dem luan, në një marrëdhënie dem luan gjithmonë, okay? Duhet të bëni pa kujdes, po merrni ato valizhe tuaja dhe po ikni, po heqni këtë barë dhe këtë problem që keni në jetën tuaj, sepse ai person ju ka dhënë shumë dhimbje kokë. Ai person është larguar nga ju për një person të tretë që ka ngrënë veshët vazhdimisht dhe shikoj që ditën e sotme ai person do mendojë më shumë për ju. Shikoj që ka një mundësi aktualisht, por këtë mundësinë e shikoj që e shpërdoron. Ju aktualisht keni dy shkopint, ose ata persona që ju mendoni të vinë tek ju, ti je në pritje, je duke pritur atë person vazhdimisht dhe shikoj që e pret ulur në një vend dhe nuk e lëvizur për një kohë të gjatë. Je shumë besnik ndaj atij personi, sepse ai është personi që të mbush jetën me frymë. Por shikojmë që do gjesh një rrugdalje në të gjitha situatat, do gjesh një rrugdalje dhe do ngjitesh shkallët e lumturisë. Kemi asën e shpatës aktualisht që të tregon që ti tani tutje mbretëresh, ke luftuar vazhdimisht për një person, ke luftuar vazhdimisht për të bërë diçka për veten tënde në dashuri, por nuk është nevoja që të luftosh kaq shumë. Tani duhet të ulesh, të mendosh për veten tënde, sepse ai person është shumë larg. Aktualisht që flasim ditën e sotme shumë larg. Por ti e ke mbyllur zemrën tënde në burg për atë person, je duke pritur për një kohë të gjatë dhe shikojmë që ai na rakoh poshtë. Ai është as e qiell as ai vet nuk e di se ku ndodhet këto çaste. As ai vet nuk e di ku ndodhet këto çaste. Dhe letra e fundit është që ti, ja dhe kjo prapë si prapi. Ju duhet të gjeni veten tuaj, si ai, si ti. Shikoj që ti je shumë e nevrikosur me këtë person dhe do të thoshe që tani e tutje ti duhet vendosur se çfarë duhet të bësh. Për ditën e sotme, gjej energjitë tua dhe jepi kohë vetes tënde për të dalë nga një situatë. Ki kujdes me nervat se shikoj një situatë shumë të vështirë me atë person. Okej? Për ditën e sotme, ju uroj një ditë të mbarë. Mirupafshim.